DJ PM reagon pas eliminimit të DJ Dax. Mbrëm në shtëpinë më të famshme në Shqipëri janë bërë dy eliminime. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo pasi fillimisht është eliminuar J-Stare, e cila ishte në nominime Tani dhe Exonon, dhe më pas DJ Dax. Ky i fundit fillimisht ishte në garë me mikun e ngurs si një banor i vetëm, pas largimit të pajtimit si një konkurent i vetëm. DJ PM pas kësaj ka bërë një reagim publik duke treguar mbështetjen për mikun e tij. Krenar me ty vëlla, tash është koha, PM and Dax, të dua vëlla deri në vdekje, është prehur ai. Ndryshe, Arbri është eliminuar pasi ishte në nominime të dashurën e tij, Angel Shkira.